Autori tash me një orë gëzim ai gjera sa të nxori nga shtypi veprën e tij të 53 botim personal ku tashmë kësaj radhe në zhanrin e poezisë për fëmijë të rritur. Libri është Porta e Botës e ka titulluar këtë përmbledhje e që në vete ka një muri poezisht të vargënuara me botën e madhe imaginative të fëmijëve dhe të rinjve që në vete ngërthen dhe një mal mesazhesh për të ardhmërinë e kombit. Redaktori i këtij libri Ilan Berisha në mes tjerash veçon. Libri është Porta e Botës, kështu e titullon poeti Gzim Ajgeraj përmbledhen me vargje poetike satirike që në brendi kanë plot sarkazëm për të tingulluar në veshët atyre të cilët nëse vërtet kanë vesh. E nismë e poezin, drita e fjales e cila del nga ajka e mendimit për mes e cilës brumoset e nesërmja për ditët e bardha. Dritën e fjalës të dalë nga muza e gjejmë në fletët e librit për cilën poeti i shprehet. Libri është kopsht për mes cilit joshet shpirti i njeriut. Gëzim Ajgeraj ndonë se mundohet të jetë hermetik, nuk e ka durimin të shprehet edhe haptës, duke na treguar se frymëzimin e nxjerr nga malet, nga fushat, nga krojet, nga bukuritë e fshatit e në përgjithësi nga pasuritë e popullit dhe të atdheut. Meq autoritetet në mallin e atë dheut dhe nikosisht është përjetues i shumë mërgimtarëve larg vendinjës percepton udhën e arrimeve pa adres duke e quajtur shqiptarin që ndodhet larg atë dheut dallandyshe pa fole, pa të zot dhe pa atë dhe. Shkrimtari, poeti Gzim Ajgeraj tani me vendbanim në Zicër, por me frymë krimtari në Kosovë të thuar se çdo 2 muaj nxjerr nga një titull të ri libri që në lokomotivën krijuese të letrave shqipe tashmë është bërë i pandalshëm. Kjo palodhshmëri është edhe një virtyt i një shkrimtari që tashmë i ka tek kaluar kornizat e një shkrimtari kombëtar.